Po ta premtuan vetë atëherë tapinë e... Po, po, ma premtuan atje, bile Belina më ka bërë të mirë. Se unë vë nga një sëmundje e rëndë, e sëmundje e pashërueshme, dhe e marr ilaçin Greqi 6.000 euro. Po kam zë. E thash, ka mundësi, thash unë që ky ilaç, thash, të vi në Shqipëri se unë do bëj muj për muj. Dhe ky se dhe mori ditë e dy telefon, më tha, Këtë ilaç Shqipëria nuk e ka për arsye se nuk jemi në Europë. Faleminderit, thash unë. Kaq, as nuk ta mori, unë thash se ta bleu. Jo, nuk e ka, kemi një lloj ilaçi tjetër, unë e dija. Është 7000 euro, tha, vin nga Turqia, po unë 7000 euro, thash, do të marrë subvencione, do ta paguaj nga xhepi, se kush është ai njeri që 7000 euro ose 6000 që marr në Greqi unë, ta ta paguaj muj për muj. Se unë një kokërr, një kokërr është 200 euro. E sëmundje e pashërueshme, është të sa së Mirupafshim, më fal për shqetësimin. Jo, nuk na e sqarove tamam, ça bëre me ilaçet pastaj, kush si i more? Unë ilaçet i marr në Greqi. I blen vetë? Jo, jo, më jep shteti grek, se ka rregulla të tjera. Paguj vetëm i 300 që unë. Ah, I 300 euro në muj që paguj, plus rruga taksia, në vete 700 euro një rrugë. Të shkuar, zotëri, të shkuar. Po këta nuk të rregulluan asgjë, domethënë. Kam shpenzim dhe një, kam laikun tim unë. Të kuptoj. Vjen keq edhe të uroj shëndet.